Hey shok, mirë se vini në kanalin tim. Unë jam AVNOR, po çapi ka dorë ashtu kështu. Dhe në çop AVNOR, në fillim tash më thon, faleminderit, faleminderit, faleminderit shumë, shumë për suportin e juve. Në kohët e fundit i kena bë 1600 subscriber, shumë faleminderit që na topi bë. Çdo 2 ditë kanë 100 subscriber, shumë shumë faleminderit. Edhe a mund na më bën çet video apet 150 like, ai shkon tepër tepër fort. Edhe për mi 700 komente, okay, për mi 700 komente, mush në komente, plot që të video moni me mush shumë komente. Edhe sot ka me bo Q&A që ju kum të rëgu që ka me bo Q&A, ju e keni qitë për mi 160 pyetje. Unë s'moj mi bo krejt pyetjet, mi a ulo një përgjigje, ama ka mi a ulo 20 pyetjeve një përgjigje shok, që kjo video ka me bo dikur 3 ur a 4 ur desa të kryet që ka video krejt se kam qef me bo ti për të mirë shok. Për qëta lene një like edhe një subscribe dhe bo një share me shok e shoqe nëse ju pëlqen video në fund. Am ki dost, normal që të kom dost KosovaGaming.tv fans. Qka të pëlqen mas shumë ti, futboli, pingpongu, a basketboli, a tenisi? Mas shumë ti më pëlqen futboli. Kush të ka inspiru me janis? YouTubers, mu më ka inspiru Ermal Homza në fillim janis YouTubers, emri e femnes tonës nuk të kalzaj kur vjen Kosova, Kosovë kur rrinë cilin qytet, në klinë rritani. Ma mirë rrinë pa femna pa YouTube, ma mirë rri pa femnes pa YouTube, mos me pos sona, a i kishe bo videot me telefon, no, nuk e isha bo me telefon. A ki sholen trumullak ta 4 ore, sholen e kena trumullak. Knoje kongen du lulia. Du lulia të vënari, du lulia të vë... Se di ma shumë. Okej njerës, veç pak. Veç pak. Qpar pytje. A ki sholen rëmulloka 4 ore, kënoj e kongën du lulia. Ej, qëmar pytje jemi të iqit, nuk ka normal kjo, ha? Me të tha femna ju të me lo YouTube-en, a keshe lo? Nuk e kisha lo kur nuk e kisha lo për një, për dikon YouTube-en. Jo YouTube-en, po nuk e kisha lo as futbolin, as... Kur gjo nuk e kisha lo? Nese kam qef për shemëll me pi dohonin, e më thet dikush leje dohonin, nuk e kisha lo. Nese kam qef une me pi, e pi. Po, amo... Nuk e pi dohonin nëse menoni që e pi. Amo shok, nuk e isha lo kur YouTube-en për femnën tem. Se nëse më danë femnën jem, do të me dosht edhe që ka bëj une. Do më thonë, nëse kam një hobi tem që e bëj, për shembull sikur YouTube-en, do të me dit ajo që do të më lanë rahat me bëj YouTube-en. Se je ma i mirë YouTuber, i joti i preferun. Okej. Okay. Shqiptor edhe qysh e ka emrin, nona jute. Emrin e nonës tem nuk ja u kazaj se tani mundet me na hejter me shkru e, ta qifsha bla bla, kështu e që zisene. Mundet më mshojt do më thonë, me non, s'kam qef heq më mshojt me non. Edhe shuk, youtuberi jam i preferun është EndritMaps.tv, atëheru kon Ermal Homza, mos së të bo mo video aj, edhe GameKosTv është i mirë. Luaja jam i preferun është Black Ops Trash, a munesh mu ma bo sub, ta ku mbo sub edhe sovjetiki i kam 16 vjet. Kur e ki dit linjen, e kam me 28.8.2000 e kam dit linjen edhe nuk kam e blitë CSGO. Krejt youtubera shqiptarë më pëlqen, a ki me lujt në herë stilizirë, ju, a munesh me kazu femnen tone kur t'i bën 5000 subscriber. Kur t'i bëj 5000 subscriber, ka me vetë femnen tem, a moj me bo një video me to bashkë për qitë kanal, nëse thet ajo pu, ka me bo bashkë me to dhe ka me jo kazu femnen tem. Trump a Clinton? Trump, a ki me luthe forest, ka me luthe forest nashta. Shumë kumë... Po që si pyqe, the forest, a kemi du the forest, a kemi du këto. Shuk, kemi pru, pi 2017 do luja 3, amo nuk e ditash qëpar luja i pi 3, amo the forest nashta e luj kit luj. A kishe lujt horror game në ura 5 me nxizit për 100.000 subscriber. Jo për 100.000 subscriber, po edhe për 10.000 subscriber kisha lujt 5 urat me nxizit. Horror. A ka ndaj video special për vitin e ri edhe për men në emrin se prej fillimit e këqyri je king, falimderit Burhan Suleimani, përshëndetje edhe shok
Jam të e bo një plan, nashta e boj një video special për vitin e ri, nuk e di shok, ama garant vjen një video special për vitin e ri. Jam shumë I sigur që kam orë një video special. Cila është luja preferune e jutja? Geto of Pesa dhe Black Ops 3, tregoj se kretë një tonë të matë malë, se kretë o se kretë, ma përpora e lën YouTube në afemlën tonë. Nuk e di një shok, të një king falëndirit. A kemi bo në herë shoto, po shok kam e bo dhe shot odds, ama... Kur ti boj 5000 subscribe e nisim ja ullo juve ka njerë na I shot out qështu gjishka e boj nasha si kur sirje e nuk ja ullo para 5000 subscribe na I shot out se veç 50 subscribe e merë një ma shumë ju edhe tani ju badiova me boj atë shot out qëfar numrit kam e se ki e kam 41 ose 40 nuk e di vëlloj nuk duket 41 e kam Cili youtuber shqiptar ja ki I notis pëlqen ose e urren? Une nuk e urrej as një youtuber shqiptar nuk e urrej une se unë pëlqen shumë shumë video shqipe me këshyr video shqip. Shkoj me pyqen e para fundit sovjetikia ki me lon youtuben, jo nuk kam e lo youtuben edhe I kam 16 jet, falim dire që jam ma I furti. Shkoj me pyqen e fundit, pyqja fundit është legende. Është legend, është e fort, a u ma I fort e ndriti a KosovaGaming.tv. Mu, duket që une jom ma I forti. Jo, hajkore bona, shok mu krejt youtuberat shqiptorë më pëlqen, krejt, a mas shumë të më pëlqen mu EndritMaps.tv. Jo, Për çkak që më ka bo shoutovin, për një me, së më pëlqen për qëta më pëlqen videot e tina s'di pse, se nashta dhaj full, shumë full edhe zonin e ko, lukum e ko, EndritMaps.tv e ko zonin, lukum e ko zonin. Shumë pëlqen zonin tina për qëta, po tham që më pëlqen pak ma shumë EndritMaps.tv edhe KosovaGaming.tv më pëlqen shumë. Unë pëlqen graniti, unë pëlqen krejt youtubera shqiptar edhe që kjo ke Q&A video falemdir që keni këqyr deri një fundi shola I arritum 150 lojka shola I arritum apet 1000 klikime I shkon ti për furt bone share, bone like, bone hashtag hashtag Naruto nëse keni këqyr deri qëta shtung miro popshin tom